din RIS. Edhe e ditë që ekzistojnë lëndë të veçanta për akumulatorët, për atëherë, si profesor, atëherë, si mund të shpjegohet fakti, pra, deklarimi ti, kur tha se nuk mund të ruhet rryma? Se ka ditur, se ka mësuar atë lëndë, apo thjesht ka ndodhur më vonë, pra thash revolucioni, dhe janë zbuluar këto bateri të mëdha, të cilat mund ta kursejnë, mund ta ruajnë rrymën? Po shikoni, unë ju thash që jeni shumë inteligent për tranë këtë nivel të thashetaneve. Albin Kurti është ka qenë student brillant me notë mesatare rreth 10, unë si kam dhënë atë mësim, por më kanë thënë profesorët e tij të cilët kanë doktoruar këune. Prandaj ai me atë potencial kështu pastaj ju e dini çfarë ka inteligjencë të veçantë, më thanë, edhe një kulturë kështu të gjithë anshme, edhe të bën gabimet atila për elektroinxineri, unë nuk mund të ashot, si profesor, nuk mund të ashot. E qartë, profesor, por a këni qarë ju në atë sansë, kur të di Kurti, ose a këni dëgjuar deklarimin e ti, kur thëtë që rryma nuk mund të ruhet në frigorifer? Jo, unë këtë deklarat nuk e di që e ka thënë, nuk e di kush tjetër e ka folë këtë njërë. Kurti, të deklarat e ka thënë zoti Kurti, dhe për këtë ka pasë me pas një reagim nga ona e kryetarit të LDK-s, i cili tha se diplomen e fakultetit duhet ta kthej, sepse nuk po e di një gjë bazike. Po shikoni, unë për këtë po ju them se diplomat të pas luftës, unë jam shumë i brengosën për zhvillimin arsimor në Kosovë. Dhe diplomat e pa luftës kanë qenë shumë kredibile, dhe më thanë profesor të cilët i kanë dhënë ati mësim, janë profesor të cilët, disa tre për tërë kanë doktoruar këune dhe janë shkencëtarë me renome ndërkombëtare. Kurse ky ka marë notat rreth 10, notën mesatare ka rreth 10, ka një dhe thuhet që është ndër studentet më të mirë të gjitha kohra në fakultetin e elektroteknikës. Pra ndaj të thuhet që ai nuk e ka ditë çështjen e akumulimit, si bëhet polarizimi, si bëhet qarkullimi i elektrolit. Nuk jemi duke provuar që të kundërshtojmë, por ka qenë deklarat publike që ka thënë Kuvendin e Kosovës, profesor. Me 24 dhjetor viti 2021. Unë ju thash, ju jeni aq inteligjente, i pashëm, me potenciale intelektuale që nuk mund të bini në atë primitivizmin të thashe thënave, por unë kam marrë këtu si profesor me kompetencë klas për energji, format e saja, diversitetin dhe si bëhet zgjidhja optimale e problemit të energjisë në Kosovë në mënyrë afat shkurt, afat gjate. Pra ndaj këso pytjen që fëse keni, unë jam për të përgjigjur. Kurse për problemet që janë më të vërtet që ditshme, që spinohen, dhe më thanë, jo raketa, jo ndyra, jo ato gjëra primitive, nuk ju nga përkasin, as ju, as neve, pra ndaj t'i lamë, sante dhe që se keni në një pytje të karakterit zgjidhjes e problemit të energjisë dhe vizites ose dhe problemeve politike apo impakteve politike të vizites kreve të Republikës e Kosovës në shtetin mik, shtetet e bashkuarët Amerikës, me knasi të veçantë, shpresoj edhe me kompetencë dhe t'i përgjigjë shatë. Kretë profund, profesor, kur me ndani se do të implementohen, se do të zbatohen në praktik këto bateri? Dhe për sa kohë do të zgjidhet problemi i krizës energjetike në Kosovë? Po shikoni, problemi i zgjidhjes së problemi energjetik apo zgjidhja e problemit energjetik është afat gjate. Prandaj ne duhet mirë sa më spari të fitojmë, të marrim ato të holla, dhe në qoftë se unë jam në organizim të atij, domethënë të atij aktiviteti, unë do ta bëja në mes tjerave një bërtham shkencore në kuadër të së cilës do t'ja angazhoja njerëz me më kompetencë kokat shqiptare të cilat i njoh mirë sivilisht dhe me padurim presin që të zasin duart, por të zasin mendjen dhe potencialet e tyre që i kanë fituar në botën jashtme, që të japin një mundësi që të zbatohet energjia voltaike, që të zbatohet energjia erës, që të zbatohet energjit alternative jo fosilore në mënyrë efikase, e kjo bëhet në radhë par duke patur mundësi të rezervohet, të konzervohet apo të ruhet energjia, akumulohet energjia
që po them me anë të akumulatorëve të litiumit, pra përmena litiumin me qenë se duhet përmena dhe disa elemente tjera kimike, dhe mekanizmi i qarkullimit të rrymës në elektrolit të kësaj natyre, që është lidhur, po them, edhe me nanoteknologji, kur e fjala për ndërtimin e elektrodave, është një lajm i mirë dhe kom kënaqësi të veçantë që sa më shpejt kjo të realizohet, se në çështje se përcjellet me një bërthamë shkencore, atë ajo zgjidhja do të jetë edhe më kohësisht më shpejt, do të jetë më optimale, do të jetë më e mençur dhe mbi gjitha do t'i kënaq, domethënë do ta zgjidh çështjen edhe të ngrohjes dhe problemin energjetik edhe të ndriçimit të popullit të Kosovës, se mjaft më kjo pjesë na kemi jemi në një grop të errët apo në një në kuptim edhe politike të izoluar, është presoj që me zgjidhjet e këtilla të mençura shkencore, afatgjate dhe optimale, po thënë rrad